Diz-me também que tu os trigo. Trigoni, que se passa por confisini, que funcione fa y bar asmerenia metra gustre ixi, esti derivusion bashin rmu, le funcioni derivati ki, est y baras, ou seja, y prim baras, menia, per mi 3, renia metra gustre e x catrori. E derivusion, né? Rameu, kuptojmë bashkinë e numërave reale pa zero, në? Pra, numërat reale të ndryshëm nga zero. Atëre, ta zgjidhim këta. Që të tregojmë si pas përkufizimi që ky funksion është i derivushëm, duhet të tregojmë që të ekzistoj i limit, limit, kur feja shkon në zero, i fej x plus h minus fx për mbi h dhe kjo, pra të ekzistoj kjo limit dhe kjo limit tjetë i barabartë me këta, me tjetë i barabartë me një për mbi 3 rrënja me të regus 3 e x katrorit. Poi vem mio picco e ti ti barazim. Mi va per mori ban ne mat, eh? E scura il bene, limit pur che a scuola 0 fa x plus a minus fa x per bica. Bora sta vedere limit pur che a scuola 0 Vedete, fa x plus a. Fa x is que? Regna me tragus 3x. Fa x plus a, se o bloco é da regna me tragus 3 é x plus a. Para manter x, eu vou mandar sempre x plus a. Então, ok, regna me tragus 3 é x plus a. Minus fa x, pô, acho que fa uma regna me tragus 3x. Para mim, cá. Nëse ky limit është i barabartë me këtë, atëherë e kemi vërtetuar, e kemi treguar sipas përkufizimit. Vëmë re që këtu kemi diferencën e rajme kubike, po të bëjmë në zonësimin h-ja baras me 0, kjo do të dalë rajme me tregus 3x, minus rajme me tregus 3x, që dhe 0, dhe kjo 0, pra është formë e përcaktuar 0 mbi 0. Duhet të zhdukim, që të zhdukim, është mirë që të zhdukim këto rajme të nga numërusit. Pra, këta shumëzojmë me shprejen, me që dimë, ne dimë që A minus B, ja, ta shkruajmë këtu, A minus B, që shumëzojmë A katror plus AB plus B katror, është e barabartë me A në të tretë minus B në të tretë. Duke u nisur nga ky identitet, atëherë duhet të shumëzojmë me këtë shprehje a katror plus ab plus b të tretë, ku me a do kuptojmë rrënjën me tregus 3 të x plus s dhe me b rrënjën me tregus 3 të x. Atëherë do kemi limit për h-ja shkon 0. Vithëse, rrënjën me tregus 3 e x plus s minus rrënja me tregues 3 e x. Atëherë kjo do të shumëzohet. Po e bëjmë klap katrore këtë me rrënja me tregues 3 të x plus s e gjitha në katror kjo plus ose mund të futet të shtu, rrënja me tregues 3x plus s, e njëta nga dropa, e njëta nga s, plus rrënja me tregues 3 e x plus s, që shumëzo rrënja me tregues 3 e x-it, pra a e b, plus
daquele, olha, ele me entregou este trem. É X plus S. É X e tem de estar no catrol. Ou se é muito bem, não sei tu, já, então sei que tu não me. Trumbi, que tu podes do que me quer, que chumos um. É daí que tu, do que chumos um, me que te chumos um no Brússia, do que chumos um, me dê, é Brússia. É do que me era, já me entregou esse 3. É X plus S. No catrol. Plus, ora io mi entrego questo 3 e x plus has, e ora io mi entrego questo 3 e xit, plus, ora io mi entrego questo 3 e xit metafora. Balas, limite. Porque aí acho como zero. Visto isso. Até que eu se passa essa formula, que só para escrever uma tu, do que é, terreno, me entrego esse 3 é x plus has é de isso, no futito 3 menos, terreno, me entrego esse 3 é x e daquilo é de isso, no futito 3. Por mim, que está? Há? Que chumzão. Já posso escrever, então se c'è, se venha me entregou esse 3, x plus h na 4, plus venha me entregou esse 3, x plus h, e venha me entregou esse 3, é xit, e plus venha me entregou esse 3, é xit na 4. Balas. Rejame të regus 3x plus has, e gjitha në fuqit 3, 3 me 3 e thjesht, me rejnë me kubike 3 e thjeshtoj njëri tjeri, dhe kjo thjeshtoj, dhe këtu da mbetet limit, kur heja shkon 0, atër e lartë në ngelli x plus h, minus x. Nërsa poshtë, ngjelet ajo si qashtë, ha, që shumëzon. Rënja kubike, pra rënja me tregus 3, x plus has në 4, plus rënja me tregus 3, x plus has, që shumëzon rënja me tregus 3, xit, plus, rënja me tregu e së tre, e x-in me 4. Përvim dhe klapë. Këtu x-i me këte x-i thjeshtohet dhe me të haja. Edhe haja me ha në thjeshtohet, po e bëjmë që këtu thjeshtimi, që mos e shkrojmë dhe njëherë. Ose ja, e shkrojmë dhe njëherë, që mos i bëjmë të dy veprimet njëherës, dhe do kemi limit, barës me limit, kur heja shko në 0, atër e lartë mbeti h, po është h, që shumë zonë, rënja me të reguës 3, e x plus h, e gjitha me 4, plus rënja me të reguës 3, këto, edhe mund të futim një klapë këto, x plus h, që shumë zonë x, edhe plus rënja me tregus 3 e x-i në 4. E mbyllim dhe kladën këto. Tani heja me heja në thjeshtohet. Dhe mbeti limit, kur heja shkon 0, tani këtu lënë ngellet një, në thjeshtu heja ngellet një. Po është ngelli kjo, rënja me tregues 3, x plus h e gjitha me 4, plus rënja me tregues 3,
x plus h rx plus, venha a meter gusto 3, é x e me fator. Se calhar vou me porque tu, se é o tua, baras. Já posso colar que tu, me encanso de se pôr em merda lá. Mostrar que a peça que tu. Deixa eu colar na linha para baras. Limite, curreia, escolhe no zero. Ou se scala voi per hash con 0, perché qui c'è dei segni ai limiti, vedete, vedo si direi, approfondimi. Allora, baras, con hash con 0, che non mi le dà, non lo si. Che tu, vedete, regna me tregues 3, x plus 0, me fa trovare, plus, regna me 3 x plus 0 rx, e plus, regna me 3 e x in 4. Poi passo il to. Baras. Se hai limiti da seggio, niente, per B. Regna me 3 x più 0 ben x, a 3x di 4. Plus, ed ecco tu, regna me 3 x più 0, x, e x tu, x di 4, ecco. Plus, ed ecco questo, regna me 3 e x di 4. Dhe përfundimisht, dhe një, pa në mërru si mejtë e ta i qërës, kurse këtu në mërru së bide këto. Rejnë me 3 gus 3 x katrorit, edhe rejnë me 3 gus 3 x katrorit, vinë në 2, rejnë me 3 gus 3 x katrorit, edhe një këtu, 3, rejnë me 3 gus 3 e x katrorit. Pra të reguam kështu në bazë të përkufizimit, që ekzistonte derivati i funksionit ypsilon baras me rrenja me tregus 3 e x-it, dhe jo vetëm kaq që ekzistonte, po ky derivat na doli i barabart me 1 për mbi 3 rrenja me tregus 3 e x katrorit, aq saq e kërkonte edhe ushtrimi. Kështu që këtë pikë pyetjen që vendosëm që në fillim, ne mund ta heqim, sepse e kemi zgjedhur në rregull ushtrimin atë që kërkonte ai. Kaq pra në lidhje dhe me këtë ushtrim.